E pasakon, Ferrari vjedhur në Itali gjendet pas 28 vitesh në Londër. Një hunim me historinë e makinës është dukur prej vitit 1995. Policia britanike gjeti Ferrari në vjedhur që i përkiste ish kampionit të Formula 1 Gerhard Berger. F512M Testa Rosa e kuqe me vlerë më shumë se 350.000 pound u vodh në Imolat Italis në vitin 1995 dhe ishte gjetur pak dit më parë. Madje atëherë piloti austriak kishte tentuar të ndalonte hajdutët duke i ndjekur ata nga pas. Pasi kishin bërë denoncim, nuk kishin pasur më asnjë lajm deri në janar të këtij viti kur policia metropolitane e Londrës mori një lajmërim nga Ferrari, i cili kishte kryer kontrolle të një makine të blerë nga një blerës amerikan përmes një ndërmjetësi në Britaninë e Madhe në vitin 2023. Hetimet zbuluan se ishte një automjet i vjedhur. Hetimet zbuluan se makina ishte dërguar në Japoni më njëherë pas vjedhjes dhe ishte kthyer në Mbretërinë e Bashkuar vetëm në vitin 2023. Megjithatë, ende nuk ka një arrestim për këtë ngjarje. Janë prodhuar vetëm 500 marka Ferrari të këtij lloji.